Pas publikimit në Shtetet e Bashkuara, Instagram ka zgjeruar edhe më tej mundësinë e videove live në rubrikën Stories, dhe ky funksion është i disponueshëm tashmë edhe në Shqipëri. Çdo ditë 150 milion persona përdorin Instagram Stories, dhe të qenit live përta është një mundësi më shumë për të qenë në kontakt me miqtë edhe ndjekësit. Për të filluar një lidhje direkte, mjafton të shkoni në të djathtën në fotokamerën e Stories dhe të aktivizoni mënyrën live. Dhe lidhja direkte do të përfundoj në momentin që ju përfundoni regjistrimin. Gjatë të qenit live, ju mund të vendosni dhe ndonjë koment që t'ja tregoni të gjithëve, apo të çaktivizoni të gjitha komentet. Të qenit live është një funksion që u publikua gushtin e kaluar, njësoj si Snapchat, ku mund të bësh një rrëfim të ditës përmes fotove dhe videove. Ato zhduken brenda 24 orësh.